Thatësira e të zjatur dhe mungesa e reshjeve në këto ditë në zekhta ka detyruar agjensin komptare të ujësielës kanalizime që të ushtrojnë kontrole në zonën bregdetare të dursit me qëllim mos lijimin e shpërdorimit të ujë të pishëm. Aksioni i nisi në zonën turistike të malit robit dhe në golem, dërsa u verifikuan dhe gjitha bizneset dhe hotelit që ushtrojnë aktivitetin e tyre në këto zonë dhe që konsumojnë sasi të madhe ujë. Kjo pas si si pas agjensis komptarit të ujësjeles kanalizimeve, preko është kjo zonë ka pasur faturim të ullët pasi kanë munguar matë sa të ujët. Gjatë verifikimeve, grupet e punës konstatua në shkele disa resortet të cilat nuk kanë pasur kontrata me shoqërinë e ujësjelesit. Të gjitha këtyre subjekteve ju lako që të nënshkruanin kontratat e reja ose në të kundër të do të gjobiten. Pas përfundimit të këti aksioni, i grupet e monitorimi do të zhvendosen drejt Rogozhinës, plajit të Spiles, si dhe plajëve që administron bashkia e Dursit. Aksioni undërmor pak dit pas firmosjes së marveshjes Midis disë Ministrisi Infrastrukturës dhe Energjis me bashkit për kace, ku i sielsat kruj, shiak, durës, kavaj dhe rogozhin do të je në një shoqëri rajonale.